Italia një prej ekonomive më të mëdha në Europë zhytet sërish në recesion. Të dhënat më të fundit tregojnë se për të dytin tre mujor me radhë ekonomia italiane ka pësuar rënje. Sipas vlerësimeve të Istat, prodhimi i brendshëm bruto në këtë vend ka rënë me 0.2%, ndërsa tre mujori i parë i vitit kishte rënë me 0.1%. Në këtë mënyrë Italia rikthehet shumë shpejt në vështirësi ekonomike. Fqinjë i Matan Adriatikut kishte dalë nga recesioni pas 2 vitesh në fund të 2013-ës. Publikimi të dhënave më të fundit ka dhënë efekte të menjëhershme në tregjet italiane. Bursa e Milanos pësoi rënje të ndjeshme me disa pikë mëngjesin e kësaj të mërkure. Sipas ekspertëve, tkurrja e ekonomisë është një goditje për kryeministin Matteo Renzi, i cili erdhi në krye të qeverisë në shkurt të këtij viti me premtimin për reforma të thella për rigjallërimin e ekonomisë.